Atërë, ditën e djeshme në vijim të takimeve të një pasishme që ka bërë Zoti Berisha jo vetë me profesionistë në ndryshën, por dhe përvajsuës të shoqërë civile u renditën njëmi e një arsue për të dalë në datën shtatë. Sigurisht se cili ka arsue e ti, dikush për ullin e të shmime, dikush për rritin e pagës, dikush për transparentës e qeverisë në lidhe me vendimet e mdha që merë, por kishtë edhe nga ata zëra në sletishtit edhe ju, që theksua të rëndësine një ndryshimi radikal këtë herë, ndoshta duke filluar nga kushtetuta. Pse e shihë një kështu këtë qasë këtë herë daljen e protestës në datën 7 dhe qëfar duhet kërkoj kjo protestë? Filojmë me zonjën dhe më pas me zotin Kalaja. Uh, atërë unë mendoj që një popull as një herë nuk është vonë për të bërë protest, po as një herë nuk është, uh, nuk ka arsye për të mos bërë protestë. Uh, kështu që sidomos në kushtet ku ndodhemi ne, zhdoj uh, gjë i ka te kaluar limitet, zhdoj gjë i ka te kaluar kufirin, por ne kishim disa probleme të cilat uh, nuk ishin probleme uh, të rastësishme, ishin probleme të cilat uh, u injektuan lidur me opozitën shqiptare, dhe duke uh, patur parasysh atë të qfar kaluam gjithë gjithë këtyre uh, nëndë vjedve, nuk mungoj dhe përqarja dhe konflikti i stisur brënda partisë demokratike. Në fakt, unë personalisht, po edhe alianca për mbrojtën e të atret kërë unë bëj pjesë, që në kryeterës u reshtuam në kratë doktor Berishës, sepse besonim që nëse dikush lufton për dignitetin e vetë, a i është gati të luftoj për shdojgjëm. Digniteti është baraz me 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 oksigjenin që merr njeriu çdo mëngjes dhe oksigjeni që merr njeriu çdo mëngjes është baraz me lirinë e tij. Pra, në këtë kuadër, ë uh, ne besojmë fort, uh, ashtu siç kemi besuar në krye të herës, se nëse uh, ka është dikush që ë uh, të motivon, është dikush që do të do të drejtojë Uh, një, një reagim mbar popullor për rezimin e diramës, uh, kjo është doktor Berisha. Uh, nga nga tjetër, uh, nëse është dikush të do dërtoj të atrin, kjo është po doktor Berisha. Unë mendoj se ne duhet të stimulojmë uh, atë zonë uh, gri e cila uh, është pasive, është e pashpres dhe mendonë se gjërat këtu nuk uh, mund të ndryshojnë dhe unë mbrëm në kuadër të ati takimi, bëra një propozim dhe vazh dhe ofertën time se si mund tjetë slogani kësaj proteste. Së pari, ne duhet të motivojmë këta njerëzit të cilët jo vetëm janë të paknashur, po këta njerëzit të cilët nuk shofin dritë në fund të tunelit, këta që thëjnë në këtu nuk ndryshon asgjë, këta që mendojnë se Edi Rama bën çfarë të doj, ë këta që edhe janë zhgënjur për hyrë të ose sepse protestat ne jemi koshient vetë të gjithë, ë diku shitën nga ish kryetari i opozitës Lulzim Basha, ë diku janë marrë me koncesion dhe paguhen nga Edi Rama, Erion Veliaj, Sorosi dhe diku tjetër ë është ajo apatia që ka Uh, ka mbuluar vëndin për këto në në vite. Kështu që unë uh, propozova që uh, se cili prej nesh uh, të motivoj mikun e ti, uh, bashkëpuntorin e ti, komshiun e ti, uh, familjarin po e po, uh, duke i quar një mesaj, duke i thënë që uh, sot ne të gjithë kemi një halë të përbashkët. Uh, karburantin uh, e paguajmë në kufirin maksimal, uh, edhe ne që jemi në opozit, Po mos harroni e paguan edhe ai që voton për rilindjen, e paguan aq më shumë edhe pedagogu, edhe polici, edhe gjyqtari dhe prokurori. Uh, të gjithë shmimet e shtrejnëta i paguajmë të gjithë, sënimin e liris e paguajmë të gjithë, mungesën e drejtsis e paguajmë të gjithë, korupcionin e paguajmë të gjithë, uh, pa drejtsit në shdo fush të jetës i paguajmë të gjithë. Prandaj, uh, duke i quar në një mesaj uh, njërzve të cilët në rrethojnë, dhe duke uh, shkuar në protest uh, bashkë me këta, uh, ne uh, i japim një fje shprese uh, që në telefonin e tyre ne nuk qëmë vetëm mesaj për t'i kërkuar votën. Pra, ne i themi hajde të protestojmë bashkë uh, për të ndryshuar këtë vënd, sepse nëse ne do ndryshojmë këtë vënd, uh, ndryshim prek direkt uh, familje tona, fmi e për të ndaluar dhe atë e moragjit të të mershme që po kalon Shqipria lidhur me shpopullimin. Dhe propozimi dytë që unë bëra mbrëm, dhe falenderoj edhe organizatorot, me qënëse është dhe uh, auloni në, panel. në pjesën tjetër uh, të, të, të bashkë bisedimit, Uh, unë mendoj se uh, rama uh, dhe gjithë kjo pushtet i inkriminuar, pushtet mafios, i cili uh, policinë, drecin, gjdoj gjë e ka në nëthundrën e vetë, uh, ja ka arritur të dalë, sepse uh, protestat kanë qenë të cobzuara. Qa në nënkuptoj këtë? Pra, nëse ngrihej unaza e re, Uh, pjesa tjetër e popullatës thonte që ë uh, atë që thot i madhi me Dimal ka i çmë duhet mua. Uh, po kështu me Laprakën, po kështu me teatrin, po kështu me të atrin, me gjithë pjesën e Tiranës dhe të Shqipërisë ku njerëzit uh, protestojnë për të drejtat e tyre të, të mbrojtura me kushtatut. Ne duhet të heqim dorë nga uh, fakti çmë duhet mua dhe ne duhet të jemi bashkë në çdo kauzë. Uh, dhe propozimi im ishte që kauza jote është kauza ime, kauza jo në Shqipëria. Ne nëse uh, thujem këto barierat uh, për, të, për të hikur nga jo uh, indiferentizmi, se nëse shëmbet atri është puna jote dhe nuk është puna ime, nëse i shëmbet shpia aulonit është puna aulonit dhe nuk është puna ime, ne kur nuk do s'jellim ndryshim në këto dhënë. Ne uh, këtu duhet të kryojmë besimin tek publiku, Nga nga tjetër, shkurti mishë dhe këtoj që të mos marko dhe nga miku i Mauloni. Unë isha organizator e një të reze me pranin e Zotit Berisha, që cekte gjithë problemet që përkalojnë sot profesionit e lira, duke përfshirë avokatët, përmbarusit, noterët, ekspertët gjysor, ndërmjetësit dhe ajo që u diskutua përveç problemit për që kanë të gjithë grupet e interesit, është garancia që kanë marë grupet e interesit nga partia demokratike, se nesër aktet ligjore që do propozohen qovë dhe ndryshimet e tyre, mm -hmm. fillimisht do kalojnë nga grupet e interesit. Nuk ka pse okay. shili ministra të propozoj një, një akt ligjor, për shumë që lidhet me ekspertët gjysor, dhe këtë të mos ta kaloj dhe të mos përpilohet dhe të mos propozohet nga grupet e të erecit, sepse është diçka që prek veta ta. Pra, kërish, përveç më, më shtetë... Më, unë e mendoj si një fillim të mbarë, sepse pytja që gjithë qytetarët shqiptarë thëjnë, qëfar do ndodhi me datë 8, qëfar do ndodhi me datë 9, Atëre unë e mendoj si një Mos ti uh, futemi, si mos ti mos ti e zauroni të mështu, mështu, gjitha pyetjet e Kalaja me me një monolog vetëm, lutem. Uh, okay, Aulon, thotëm, fjala për ty.